Një poet arab thot, ja me mbi dunjahu shtegal, o ti që me dunjo i angazhu, t'ka kap në këtë merimi me dunjo, na jemi në dunjo, pa tjetër, a be hoxha fol dunjo, po vllajdashur, ne jemi në dunjo, po duhet ta dim se jeta në këtë dunjo në krahasim me jetën ahiretit është sangre maje gjelponës uj prej deti, sangre, qaqër, shumë e shkurt, subhanallah, e nuk ja vlen me hum gjithat jetë të amshushme për një jetë kash të shku. Ja me mbi dunjahu shtegal, o ti që me dunjo i angazhu, haron të përmendja Allah, s'ka vakt të falje namaz, s'ka ko ta vizitoj prindin, s'ka ko ta edukoj vladin, dunjo, ja me mbi dunjahu shtegal, wa garrehu tullul emel, dhe e kam bashtru shpresa e gjallë, shpresë, imit, hajtë, ka vakt, ka ko, el mautu të eti i bagdeten wal kabru sunduku l'amel. Thot mos harro se vdekja vjen befasisht, e papritur, dhe varri është sanduku, arka e veprave tua. Me çka do shkosh te varri, me çka do shkosh varri. Subhanallah.